Të ndëruar shikuesur, rikthyem në pjesën e dytë të emisionit të pasdites me personalitetin dhe temën e ditës për sot. Në fakt, sot do të flasim fillimisht për veprimtarinë dhe biografinë e të ftuarit në studio, por njëkohësisht do të diskutojmë edhe për, le të themi, sfidat e teknologjisë, duke përfshirtu edhe inteligjencën artificiale. Për të trajtuar një temë të tillë, ne kemi nderin dhe kënaqësinë që sot në studion ton të na ndërrojë me prezencën e tij. Ai është përgjegjës i sektorit IT-s në Universitetin e Tetovës, profesor Ramazan Fetaj. Përshëndetje, Fetaj, dhe mirë se na erdhat. Përshëndetje, ju falenderit për ftesë. Faleminderit shumë për kontributin që sot jeni pjesë e emisionit ton. Fillimisht ne kemi si traditë në për emisionet tona trajtojmë pak a shumë temën e asaj le të themi biografisë të ftuarve tan. E fillimisht unë dua të ndalem tek studimet e juaja. Ju vendoset të studioni për këtë drejtim, cili ishte qëllimi, cila ishte arsyeja dhe si mund të përshkruani jetën studentore? Faleminderit, më thonë për sa i përket studimeve, unë kam pas një fillim interesant pak. Fillimisht kam regjistruar shkencat e mjekësisë në Shkup dhe një 4 vite, dhe më thonë kam shku në Fakultetin e Mjekësisë në Shkup. Mirë po, në këtë aspekt, shkencët e mjekësisë, më thënë, nuk mund ata gjej vetë vetën, edhe gjatë kohës së studimeve, dhe më thënë, më shumë më tërhiqte kjo pjesa e teknologjisë, edhe une, dhe më thënë, fillova ta shoh mundësinë si mund të kaloj nga shkencët e mjekësisë në shkencët kompjuterike, dhe aty diku ka viti 97, ndërpreva studimet në Fakultetin e Mjekësisë dhe fillova të punoj për të kaloj në drejtimin e shkencave kompjuterike. Në atë kohë, fillimisht, dhe më thonë, ishte shumë pak e përhapur në vendin tonë, diku në fillim vitit 99, ne fillova me një kolegë të punojmë në fillimisht si internet kafe, edhe pastaj filluam të zgjerojmë në pjesën tjetër duke punuar me hardware dhe me rjeta, dhe kryesisht, të më thonë, këtë pjesë e kam edhe si specialitet. Pastaj, pak më vonë, të më thonë, i regjistrova dhe shkencët kompjuterike, përfundova në shkencët kompjuterike dhe atë ditë e sot, të më thonë, merem me këtë veprimtari. U larguam nga mjekësia, përse i përket jetës studentore, dhe më thonë, më shumë e mbaj mentat pjesën kur ishem në mjekësi, se sa në shkencët kompjuterike, për arsye se atër ishim, dhe më thonë, ishte të mama jo jeta studentore, me që rishim në Shkup, me banes, pastaj në konvikt, dhe më thonë, në për të menza studentore, të biblioteka atjeshme, dhe më thonë, ajo e kemi shiju në një farforme kompletat jetën studentore si duhet jetë. Jashtë qytetit, po. Po, me gjithas, ju jeni çdo ditë në kontakt me studentët. Jeta studentore e kohës kur keni studuar ju dhe studentët tani. Ka shumë dallime, ka shumë gjashmëri, krahasime. Realisht, sfidat e teknologjisë janë në pyetje, në kohën kur ju keni studuar, nuk besoj që ka pasur kaq shumë punë teknologjike. Do me thonë, normal, atëherë nuk kishte shumë pak, do me thonë, teknologjia nuk ishte bile as pak e përfshirë në jetë studentore, po tash, do me thonë, ka ndryshuar gjithçka. Jeta studentore tash është, mund të them, më e mirë, po është më e lehtë. Tash është më e mirë, nuk e di se atëherë ka pas më shumë aktivitete studentore, dhe mendoj se atëherë ndoshta ka qenë pak më e mirë se tash, për mendimin tim. Tash këto matrit, më thënë, kanë mendimet e veta. Dhe më njerë pas i përfunduat studimet, të flasim pak për përvojat dhe eksperiencat e punës. Do me thonë, unë edhe para se të regjistroj, edhe gjatë studimeve, edhe në vazhdimësi deri tani, kam qenë në kontakt me punën non-stop. Do me thonë, kam punu vazhdimisht, kam punu në fillimisht në kompani private, pastaj në vitin 2009 kam kalu në Universitetin e Tetovës, ku jam edhe aktualisht si përgjegjës i sektorit të IT-s. Do me thënë, nuk është se jeni penduar që e keni lanë mjekësim për shkencët kompjuterike? Jo, as pak, bile po të rikthehesha, do me thënë, do i kisha heqat pjesën e mjekësis, po prej fillimit do kaloja në shkencët kompjuterike, po. Edhe pse atër ishtë pakës më, do me thënë, nuk ishte shumë e zhvilluar dhe ishte problem për të kuptuar, për të në kuptuar neve, dhe më thonë, rethi se
më shumë u kuptoa është në fillim internet kafet e para, domethënë kur janë çel, më shumë i merrin sikur pjesë ku mund vetëm të luhet e jo se mund të shfrytëzohet për diçka më të mirë. Megjithatë edhe atëherë kanë luajtur atë rolin shumë vendimtar, shkaku se gjatë krizave, gjatë luftës Kosovës, sidomos edhe të Maqedonisë, më thonë, në përçato internet kafe të krejt raportet gazetareske janë përcjell prej atyre ambienteve. Pikërisht, po. Po me gjithatë përmendet punën në UT, punën të cilën ju e bëni me shumë përkushtim. Të flasim pak për sektorin IT, si funksionon dhe realisht a ju plotëson si punë ju, do me thonë, që e realizoni? Gjithësësi, do me thonë, sektori IT-së funksionon me kapacitet të plotë, më thonë, ne i kemi të gjitha kushtet për të punuar momentalisht, edhe kohë mas kohë, më thonë, vazhdimisht jemi duke i plotësuar, ne menaxhojmë me gjithë shka që ka të bëjë me teknologjin, duke filluar nga sistemi qendror elektronik, kompjuterët që janë në shfrytëzim, do më thonë që nuk janë numri vogël, po përafërsisht diku te 750 janë që janë funksional, pastaj kemi pajisje tjera teknologjike të cilat i menaxhon komplet, të gjitha këto i menaxhon stafi i IT-s me shumë përkushtim, me shumë dëshirë, do më thonë edhe kolegët janë, kanë edhe mirë kuptim mes vete, edhe janë shumë të, janë të aftë për punën që e bëjnë edhe e punën me shumë dëshirë. Po, me gjithatë, a ka vështirësi, a ka sfida, cilat janë sfidat me cilat balafaqohet kjo sektor? Realisht, vështirësi ka, edhe sfida ka normal. Vështirësit konsistojnë atë që shpesh, dhe më thonë, kërkesat, nivel shtetror, dhe më thonë, sektori i IT-s në këtë pjesën e institucioneve shtetrore, dhe më thonë, është pak më mrapa prej kompanive private, të themi kështu. Shkaku se nëse të ne paraqitet nevoja për të kërku diçka, për të plotësu, shkaku i mungesës së buxheteve, dhe më thonë, ka momente kur na vonohen sendet, me gjithatë pa marë parasysh vonesave ato plotësohen. Dhe në këto vonesat shpesht në vështirësojnë neve në punën në teren kërë e punën. Mirë po, dhe më thonë, deri tash, edhe përshka këtive vështirësive, kemi arrit të menaxhojmë si duhet. Pikërisht. Këtu duhet të dalë tek të arriturat dhe të sukseset, realisht edhe të sektorit IT-s në UT, por realisht edhe pastaj në pjesën tjetër duhet ndalem edhe tek sukseset personale dhe të arriturat të juaja personale në këtë drejtim. Dhe më thonë, për të arriturat të mund të potencojme me shumë dëshirë, se dhe më thonë, kemi arrit gjdo shërbim që kryhet të ne, dhe më thonë, ka kalur në formën elektronike. Në aspektin e teknologjisë, për momentin ne i plotësojmë të gjitha kushtet, që t'i shërbim të gjithë studentët, stafin me shërbimet që kërkohen nga ne. Dhe më thonë, sistemi elektronik funksionon pa ndërprerje, pajisje teknologjike funksionon pa ndërprerje, rjetin e kemi të niveleve bashkohore, mbrojtjen gjithashtu e kemi të niveleve bashkohore, edhe mendoj se këtu jemi këtë plotësuar. Dhe një kosisht edhe sigurisht të sukseset të përbashkëta janë sukseset edhe të juajat personale, edhe të sektorit në zinë një punonjë. Sukseset gjithësi janë të përbashkëta, dhe më thonë. Pa dyshim. Po me gjithatë të ndalemi pak edhe në një tjetër qështje. A me ndoni që IT kohën e fundit është një nga drejtimet më të gërkuara në treg? Unë mendoj se IT-ja është gjithësi një nga drejtimet më të kërkuara, po mund të them edhe më të imponuara, shkaku se nuk ka asnjë, duke filluar edhe nga bizneset e vogla, e mos flasim për institucionet e mëdhaje që nuk mund të punojnë, nuk mund të funksionojnë pa IT. Asnjë shërbim nuk mund të kryhet pa IT, as në sektorin e mjekësis, as në të ndërtimet, qëfar do lloj profesioni që ta përmendim, më thonë, gjithë shka me vete e ka IT-in. Pa IT-in, më thonë, nuk mund realizohet edhe kjo interviste e sosme. Sigurisht, pa dyshim. Po, me gjithatë edhe në trek është më i kërkuari, besoj. Më i kërkuari. Sigurisht ka edhe më të për të ardhura. Më i kërkuari është, të ardhura ka, edhe deficit të kuadrit ka, dhe më thonë se gjithë shka realisht se cili punon për një pag më të mirë, edhe në këtë aspekt, dhe më thonë, IT-ja është më problematike në sektorin shtetror, sepse kalojnë krejt në sektorin privat,
shkaku i pagave që janë më të mire në sektorin privat, edhe pse jo një pjesë bukur e mirë kalojnë në jashtë shtetit, të më thonë, për kushte më të mira. Për kushte më të mira. Kështu realisht një lloj apeli edhe për të gjithë maturantët që tani janë në hamendje se çfarë të vendosin të studiojnë, besoj që nga ana juaj do të ishte shkencat kompjuterike. Unë mendoj që 1% nëse janë ka drejtimi shkencave kompjuterike të orientohen aty se asnjëherë nuk ngelin pa bukë. Po megjithatë edhe duhet të kemi pak a shumë talent edhe duhet të jemi pak më njohës më të mirë të teknologjisë për ta studiuar këtë drejtim, apo jo? Mirë, tash unë mendoj se 1% është talenti, pjesa tjetër është punë. Puna. Mm-hmm. Po, edhe nëse e ka pak talentin edhe ka ambicje për punë, mendoj se kjo suksesi nuk mungon asnjëherë. Padyshim. A mendoni që do ta trashëgoni apo e keni trashëguar edhe tek fëmijët tuaj këtë drejtim apo fëmijët janë fokusuar me sa di edhe në drejtime tjera? Po. Unë personalisht familjen time, domethënë i kam 3 fëmijë. Vajza e madhe është orientu ka mjekësia, atë që e kam lënë unë, dhe më thonë ajo duhet të plotsoj. Vajza tjetër është orientuar në shkencët kompjuterike, edhe djali, dhe më thonë, tendencat i ka për ka shkencët kompjuterike, dhe pse është më i vogël për të vendosë për tani. Dhe më thonë, do të trashëgoni profesionin edhe në familje? Mendoj se po, po edhe po që se përsakton nuk impunojmë, dhe më thonë, asgjo, po nëse përsakton nuk gabojnë asgjo. Po, edhe nëse jetojnë ose rriten në një frym të tillë, do thoja që ka një profesionist të këtij drejtimi në shtëpinë e tyre, sigurisht që kjo frym do të ndikonte, do të reflektonte, besoj edhe tek. Po, në një farë forme imponohet. Do të thonë kur gjithkohon rrin me teknologjinë, vin ka ambientet ku punoj unë, do të thonë gjithçka është gjithçka teknologji, edhe ato detyrimisht fillon t'ju kalojnë qef, do të thonë edhe ju duket shumë e kapshme. Edhe është më atraktive kur ke dikush në shtëpi që ta letëson, sa do pak për ta zgjedhë një drejtim, ose për ta zgjedhë një arsimim të caktuar për në të ardhmen. Pa tjetër, po kjo pjesa, më thonë tash, në ngelet neve për obligim të bëjmë identifikimin e aftësive të fëmijëve, me që këtë pjesë nuk e bën shkollat. Pa. Shkaku se të ne tash i tillë është e sistemi arsimor që shkollat në shkollë fillore nuk i ndajnë nxënësit në bazë të aftësive për t'i orientuar në shkollat mesme profesionale që ende të ne është kjo pjesë, mendoj se ende duhet përpunohet. Po, mungon. Po, me gjitha që përmendet pak më herët që çdo drejtim, çdo profesion, sigurisht që është i lidhur me shkenca kompjuterike, por sa ja letëson jetën individit ose njerëzimit realisht IT-ja ose shkencat kompjuterike, teknologjia? Deri në nivelin e suazave normale, dhe më thonë kur përdoret, maksimalisht ja letëson jetën njeriu teknologjia, sepse i kursen në kohë, i mundëson shërbimit të cilët pa teknologjin, dhe më thonë, do i dushte shumë më shumë kohë për ta kryer, dhe normal që edhe suksesi do jetë më i vogël nëse nuk e ke ndihmën e teknologjisë. Realisht, ndihma e teknologjisë në kuadër të asaj që quhet normale, unë mendoj se vazhdimisht duhet të konsultohet, duhet kërkohet ndihma e teknologjisë, sepse nuk mund t'i hikim ne, dhe më thonë, kjo pjesë e jetës tonë. Po. Më së tepërmi, kur përmendim vlerat e gjërave që i kemi parë gjatë pandemisë, sigurisht që shumica e përmendin edhe teknologjinë. Për shembull, ne shumë emisioni kemi realizuar me mysafirë të cilët nuk mund të dilnin për shkak të izolimit, karantinimit në kohë të pandemisë, kemi realizuar online, në forma virtuele. Pastaj në kohën kur domethënë nuk kishim mundësi që të takohemi me një mik apo një shoqe, kishim mundësi që të shiheshim përmes formave virtuele. Realisht vlera e teknologjisë besoj edhe në pandemi më tepër u pa. Njëjtë si vlera e mjekëve. Po, gjithsesi, dhe më thonë, në kohën e pandemisë edhe hof matë mathë more dhe këto videokonferencat kryesisht që atëherë u zhvilluan edhe ma shumë, edhe kompaninë që meren me këtë problematikë fillon të investojnë më shumë në këtë pjesën e realizimit të videokonferencave, dhe më thonë, fillon të përmirsojnë kushtet, të përmirsojnë të dalin aplikacionet, të ecin aplikacionet për para, që të mund këto konferencat të zhvillohen në kushte normale, do të thonë mos anulohen edhe të jetë ta ketë atë efektin, edhe pse është online, do të thonë ta ketë atë efektin e plotë.
Plot, sigurisht, sigur me prezencë fizike. Por me gjithat, përmendam ne pak më herët që në qofë se përdoret si që duhet teknologjia, sigurisht që është e dobishme. Por kemi raste kur, sidomos edhe nga ana e fëmijave, kur kushtimisht thënë keq përdoret ose përdoret më tepër se sa që duhet. A mund të sjellë dhe efekte negative tek individët? Normal, do më thonë teknologjia sjellë, çdo gjë nëse teprohet, nëse keq përdoret, edhe ushqimi po të keq përdoret, do më thonë është i dëmshëm, po te teknologjia do më thonë dëmi është shumë më i madh. Nëse përdoret për punë edhe për në çdo profesion në suazat normale, do më thonë teknologjia është shumë e dobishme. Nëse teprohet, do më thonë ajo është shumë e dëmshme. Keqpërdorimi ka gjithandej, ka edhe nga format nga moshat të rritura, po ka edhe nga fëmijët. Nëse fëmijët e përdorin shumë teknologjinë, sidomos moshat shumë të vogla që janë, do të thonë, të ato mund të lënë pasoja. Do të thonë, teknologjia nëse përdoret të fëmijët nga moshat 2-3 vjeçare, 4 vjeçare, pastaj ato bëhen shumë të mvarur nga teknologjia dhe vim në një farë dileme që fëmijën dhe duhet të konsultojmë profesionist që ta dalojmë tash ai a ka ngeli pa zhvilluar, është autik, apo është shumë i varur nga teknologjia, që të mos të vi puna për një pa kujdesi të vogël, të më thonë, fëmija të vuaj pasojat, mirë po, ka dhe një problem tjetër që fëmijët normal që duhet të ketë shumë kujdes në moshën që edhe pa kur të rriten, kur të vedisohen, do të thonë, do t'i këshillim në atë formë që se me anë të teknologjisë ai mund bëhet edhe viktimë e grupeve të ndryshme që operojnë internet. Pa, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme, po. Sidomos për prindërit të cilët zakonisht ekzistojnë edhe në çdo rregull ka përjashtime, por ekzistojnë edhe prindër të cilët telefonin e shohin si zgjidhje për fëmijët e tyre që të mos bëjnë zhurmë realisht, e kjo realisht që është shumë gabim. Domethënë nëse i lehet në formë të pakufizuar, ajo është shumë gabim për mendimin tim. Sigurisht. Po me gjithat, të ndalim edhe në një tjetër drejtim që pak më herët unë e përmenda, kohën e fundit është përmendur shumë inteligjenca artificiale. Është e dobishme ose e dëmshme për shoqërinë si pas jush? Inteligjenca artificiale, kohën e fundit punohet me të madhe, investohet shumë, është e dobishme gjithsesi pa tjetër. Mirë po, edhe këtu ka elemente të keq përdorimit. Inteligjenca artificiale, më thonë, mund në ndihmoj sa të kemi dëshirë ne. Po edhe mund në dëmtoj gjithashtu sa të kemi dëshirë ne. Dhe më thonë, nëse ne shfrizojmë inteligencën artificiale për punë që na duhet, dhe më thonë, në suazat të normales, ajo, dhe më thonë, është shumë e dobishme, sepse në kursen pravim të ajo se në kursen kohë, edhe normalisht në sukses, në shërben edhe për suksese më të mëdhaja. Mirë po, nëse keq përdoret, dhe më thonë, aty atëherë veçmo kalon në atë fazën e dëmtimit, sepse nuk mund për shembull nëse i japim e punojmë për shembull, nuk i targetojmë studentët, por nëse unë punoj një punim shkencor kushtimisht, nëse e punoj unë me dorën time, ajo është diçka tjetër, nëse e marr të gatshme, është diçka tjetër, megjithëse mund ta marr të gatshme punimin. Inteligjenca artificiale është në gjendje të ta thure në formën më të mirë të mundshme. Edhe kjo, të më thonë, këtu më veç kjo nuk është shkencë. Po, sigurisht edhe nuk është të dobishme dhe për vetë trurin e studentit pa në rast. A kjo pjesë mo që do i dëmtoj e fëmijët, shkaku se do i bëje të mvarur, se fëmijët kanë shumë shumë prirje për t'i marrë sendet e gatshme, edhe ne nëse e tolerojmë këte, atëherë aty do të jepet një punim seminarik ose një shkrim më i thjesht, do thirrje të inteligjencë artificiale, se e ka shumë më letë, do e merë, do e printoj, as nuk do të letëzoj, as kur gjohet, dhe më thonë, do i dëmtohet kreativiteti fëmijës, do i ndërpritet, dhe më thonë, ose nuk do i filloj as pak. Po, në qofë se është edhe në moshë më vogël. Për të studiuar realisht shkencat kompjuterike, realisht janë disa drejtime që sipas meje janë pak më të kushtimisht tonë, më të vështira për të studiuar, më të rënda për të kuptuar studentët apo për të studiuar, jo të gjithë, por ekzistojnë disa prej tyre. A mund të themi që shkencat kompjuterike janë në grupin e drejtimeve ose fakulteteve më të rënda për të studiuar? Unë nuk mendoj se faktikisht nëse
flasim gjithë drejtimet e janë të vështira, sepse duhet t'i përkushtosh. Se cila ka vlerën e vet. Po, studenti duhet të shfrytëzojë më shumë kohë për t'i përgatit provimet, për ta mësu, për ta zotru materialin që e merë. Nuk mendoj se është e vështirë për studentët që përcaktohen për mjekësi, tash fillimisht ato ikin asaj pjesës parë që matematikat, domethënë i llogaritin si problematike, që unë mendoj se kjo ka të bëj prej shkollës para prake prej ku vjen. Nëse në atë shkollë ka qenë matematika e dobët, pa qeta që do ketë një fobi të matematika me gjitha. Mendoj se me punë edhe ajo të kalohet edhe mundësit për punësim me anë të shkencëve kompjuterike janë shumë atë leta, dhe më thonë, nuk besoj që egziston dikush që është i pa punë nëse meret me shkencët kompjuterike. Unë e kështu e perceptoj, dhe kështu e shofë dhe njerëzit që unë kontaktoj, dhe më thonë, kështu është, ato vetëm ndrojnë punën, prej këndej e ndej, ama, dhe më thonë, i pa punë nuk ka, edhe nuk mund tjetë, sepse qofë sektorin privat, qofë sektorin tash sektori shtetëror këtu o pak diskutabili, sepse nuk është shumë atraktiv për IT, në thonë nuk janë shumë të motivuar shkaku i pagave që janë në sektorin shtetëror, po sektori privat, më thonë, i ka pagat e mire dhe nuk ka problem. Prandaj ja vlen të studiohat, sidomos kohën e fundit, kemi parë shumë të ri, sidomos që meren me shkenca kompjuterike, ose që studiojnë realisht shkenca kompjuterike. Po kjo pjesa këtu ka dhe një pjesë që duhet të potencojmë, për shkak se kërkesa është shumë e madhe për punëtor të IT-s, edhe ka student që, dhe më thonë, kalon vitin e dytë, e gjen një vend punë edhe pastaj nuk i përfundon studimet. Kjo një pjesa më e dhimshme që mendoj se kjo duhet të korrigjohet pak, se edhe po të gjej punën, përfundohet një studimet, për pastaj pjesa tjetër krete jotja. Sigurisht, pikrisht kjo është edhe një mesazh, besoj, i për të gjitha ata të cilët duan të studionë ose studionë realisht shkencët kompjuterike, por mesazhi ose porosia për shikuesit realisht për qytetarët, për përdorim të mjeteve të teknologjisë, ndoshta në masë caktuar, por në anën tjetër edhe dobi që mund të sjellë. Do më thonë, une mendoj se teknologjisë, do më thonë, në asë një mënyrë nuk duhet të hiket në jetën e përditshme, duhet bëhen sidomos prej subjekteve që ka punë e cila i varet prej teknologjisë, dhe më thonë bizneset, kompanit pak më të mëdhaja, se edhe një mikrobiznes varet prej teknologjisë, po problemi është të kompanit investi, faktikisht teknologjia, IT-ja është një sport i shtrejt, për mendimin tim. Edhe nëse do vazhdimisht të kesh gjithë shka funksionalet, më thonë, duhet të investojsh në atë pjesë. Unë e kisha thonë që ata që unë varet puna prej teknologjisë, më thonë, të bëjnë investimin e duhur në teknologji, sidomos kohën e fundit që, më thonë, duhet të kenë kujdes me mbrojtjen e të dhënave, sepse pjesa, targeti i fundit është ajo, më thonë, sulmi ndaj sistemeve kompjuterike. Edhe kjo është një farë lufte veçantë që zhvillohet, sidomos vjetët e fundit është shumë e theksuar, edhe nuk besoj që do i ndalet intensitetit në njëherë, pa e do më varet nga ju se sa do investohet këtë aspekt, edhe sa në bas të asaj sa do e rritim aftësin mbrojtëse tona. Për të mbrojtur pikrisht nga këto sulme. Fiks. Ne nuk kishim diçka tjetër për çtuar, me qenë se i përfshim të gjitha ato sfidat edhe vështirësit që mund të hasin realisht njerëzit gjatë përdorimit të mjeteve teknologjike, po me gjithat, sigurisht që dhe mbështetjen edhe përkrahjen në juaj si profesionist të këti drejtimi, e kanë, besoj, ta një këtë rast studentët edhe stafi akademik i UTS, për qëfar dulloj në base problematike që mund të hasin gjatë përdorimit të sigurisht të teknologjisë. Kështu dhe të dëshiroja dhe publikisht që ju falenderoj edhe për gjitha të ndimat të cilat ne keni dhanë gjatë gjithë kohës kur ne kemi pasur vështirësi gjatë programeve tona studimore. Unë ju falenderoj shumë që sot ishi pjesë e emisionit tonë për të ju uruar kështu shumë shëndet dhe uroj që në të ardhmen të trajtojmë temat të tjera të këti drejtimi bashkë, sigurisht në basen dhe në ndonjë debat, ku do të kishim dhe profesionistë të fushave tjera, sepse janë temat cilat vërdet janë të dobishme për shoqërinë. Ju falenderit shumë, ju falenderit për iniciativën që keni marë që të përcilni edhe mesajet e profesionistëve në opinion, sepse ja vlenë. Dhe më thënë, ne jemi një pjesë sektorve që nuk jemi shumë publik, po çdo kund jemi prezent, mirë po edhe pse jemi ma të heshtur,
kemi çka flasim. Sigurisht, e kjo është pikërisht ai qëllimi sepse ne dëshirojmë dhe insistojmë që gjithmonë të jeni pjesë e ekraneve. Faleminderit edhe një herë, profesor. Ju faleminderit shumë. Dërruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Sot kemi trajtuar një temë të bukur dhe mjaft interesante. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, do të rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e fundit të emisionit.